Selam aleikum të ndëruar të gjuhës, ju përshëndesim kudo që po në antishtë një takëpomi me edicionin më të rritë e emisionit edukativo fetar. Me neve në studio është profesor doktor Shefqet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të ndëruar të gjuhës, emisioni jonë është kontaktim, mund të na telefononi në 024 156614 që tani do të qëndroj i hapur, mund të na dërgoni edhe SMS pytje në po të njëti numër, pra 024 156614, është i hapur që tani mund të na telefononi dhe të na dërgoni SMS pytje. Profesor, po fillojmë me marë pytje cilat na kanë arrit me njëherë. Mirë mbrama, thot e kam një pytje për hoxhën, nuk luaj lojat fatit, por pram rastësisht i kam fitu 2000 euro. Që ka me bo me këto pare, po e kërkon një përgjigje. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu, wa salam, ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Falëndrim Allah në madhruar dhe bim salavat pejgamberin e bekuar sallallahu aleyhi wa sellem, bi shokët e ti të ndëruar dhe bi të gjithat atë cilët rrugën e tyre kanë ndjekur dhe kanë pasuar. Pastaj, nuk ka asë një dëshim se lojnat e fatit janë bigjaz, janë kumor. Bigjaz e kumora janë haram, të ndaluara me ajet koranor. Bilen e të njëjtin ajet që është ndaluar alkoholi me llojet e tij, janë të ndaluara edhe të gjitha bigjozet apo kumorët. Thotë Allahu Azza wa Jall, innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Në të vërtetë, dhe pas një dyshim, alkoholi, bigjozi dhe të tjera janë vepra të shejtanit të mallkuar, janë të ndyta. Janë të ndyta, ndytësina, punë të pesta, në të cilat fton, nxit shejtani mallkuar, ndaj largojini ju atyre. Ndoshta ju jeni të shpëtuar. Bigjozi është pimkateve më të mëdha të cilat mund t'i bëjë njeriu. Bigjozi në të gjitha fetë qiellore ka qenë ndaluar. Edhe në Islam është ndaluar bile shumë strikt. Bigjozi jo vetëm tek fetë qiellore, por është ndaluar edhe me logjik të shëndosh. Edhe në ato vende e që janë shumica vende botërore, e lejojnë bigjozin, edhe ato shumëherë e përkufizojnë. Edhe gjithsesi, e numërojnë punë jo të mirë. Me fjalë tjera, nuk lavdrohet ai i cili lun bigjaz, sikurse se nuk lavdrohet ai i cili bën zina amoralitet, sikurse nuk lavdrohet ai i cili pin alkool apo konsumon alkoholin, sikurse nuk lavdrohet ai i cili e konsumon apo përdor drogën, sikurse nuk lavdrohet ai i cili ran, sikurse nuk lavdrohet ai i cili shpif, sikur se nuk lavdrohet ai i cili i rrah dhe i torturon njerëzit. Krejt këto janë mëkate të mëdha, të ndaluara në të gjitha legjislacionet e shariatit qiellor, dhe gjithsesi edhe logjika e shëndosh nuk i don ato. Dhe merr këndush për të, edhe në kohën e sodit tek ne, merr ndonjë njeri ateist apo i cili nuk ka haber me asnjë fe, e në veçantimi fejnë islame, dhe thuaj, ama borri mirë si mbasteje është një person i cili nuk lunë bigjaz, por e fitan dinarin halal me njërës, atë që e fitan me njërës, apo aji i cili lunë bigjaz. Apo thuaj, ama e mirë është aji i cili nuk pin alkohol, nuk e konsumon alkoholin, apo aji i cili konsumon dhe kështu më radhë, aji pa ditë se çfarë thot feja,
ka me thonë se mi mirë është ai cili nuk e konsumon alkoholin dhe mi mirë është ai cili nuk luan bigjaz se sa ai që luan bigjaz. Ti i ke gjetë 2000 euro rastësisht, e kjo rastësisht ne përkuptojmë, e Allahu alem shka këdesh me thonë ti me te, ne përkuptojmë se ti ke për qëllim të kanë qëllu ndoshtë ndo një farë kese të ushqimit, ndo një farë qipse, ndo një kuta dim të shkatë kanë kan qëlluar dhe të kanë taku, nëse është kështu, ato i ki halal, plëtsisht. Ndërsa nëse ke lujt, të kanë mashtru drejt që malkum, edhe ke lujt, e pastaj ke fitu dy mjera, ato janë haram për ty, nuk bën ti me i shërëzu, nuk bën me i hargju ti për vetën tane, për nevoja tuat familjes tane, por dohet se pare dhe të me vëraj stikfar të zoti, më pëndu e pastaj të pare, mi adhon ndo një fëkaras, apo ndo një pun hajrat, me njët për me i hjek një të keqe për i dores, për ju me njët të sadakas, ju me njët të lemoshës, ju me njët të sevapit të shpërlimi, sepse me pun të pista nuk fitohet sevapi. Kaq, po. Nëse kemi dëgjusin linje, mirë presim, alo. Selam aleikum. Aleikum selam, urdra. Deshta me avon një pyqe hëgjës, ka lidhje pra me një fshat të unim, kanë marrë iniciativë viso pilet që me ndërtu një vend për të pame. Mirë po fshat juën, ka një asafsira, ka shpi ku bujna na me po, edhe për më të kanë si një i rritë, dhe të thotë, unë e kumë këndërshtu. Arsye pse kumë këndërshtu, qa bank, ku kanë doshtë me bo, ka qenë, se prantë ofër shumë, 4 metra ofër, është një kushë futbolit që atë mbojnë disa turnire, është dhe atrakcion për të i, ku mendoj që nuk banë një vend me ndërtu për të pome. Unë krej që ka të ishtë amëtit një hodgjës, a ku më gjinë dhe që ka në gjinar që e ku më këndështu që të punën, që e kanë mora ta për në rejsh për një të pome. Te di që sot jo një kohë ofër 300 shpive dhe të ko mundësi me post dhe deta më shumë në stop të pome, dhe të i ndalen gjithë gjonë që është për kri ato në një qatër e stilin në të. Do, ju falenderej shumë, tres në të vizje. Kanë ku marua të tërkon? A ka vend tjetër ku mu marua jo? Ka vend tjetër, po ata jënë pikë vend që vend. Pse jënë pikë atë? Jënë pikë atë, se dhe me kishe ma i kostashën për shofin, mirë po besoj që po shumë vend tjera që pas që ato ku janë rinia, unë besoj dhu që me ti jënë dhinim, ki që me pos sport, ki që me pos diskat mirë, e ju me ndërtu një vend ku është ta presion për tri, me ndërtu diska për të pomë atë. Mirë. Falim dirit, natën e mirë. Allah e trujtë, ti nuk e ki keq, ti e ki mirë është, edhe plesht e kanë mirë. Kështë që dhëtë me marri palën e tretë, e mi amdakit mesele. Edhe plesht e kanë mirë, sepse ka është nevoj me pas një odë për të panë, shumë është në rëndësi, dhe jetën për të panë, po për me gjlisën e për gjithësi, për neja të ndryshme, në gëzimit e të mërzise, me pas në njërë një vend ku të bëhen burrat e katunit, dhe rrinë, veçan ti kohë të dimrit, ku nata është gjatë, bile njërë një afë më mledhë burrat aty, me pruqaj në dikosh, sadak vëllënëtar, ose me dhonë ka pak parat dikosh aty, e me pas më mledhë dhe qaj, dhe shiqer, dhe me piqaj me bëllaf, laznia, thmija, të rritët e fjalla, burrat, me bëllaf, është ajo, ja, është të ndashëri në respekti me zveti, këna që njëtë ka lënë qastet mira. Por, më javë në zanë vendin të rive, edhe mu së makana, të rritët me pas, që ashtu është, për pajtej me ty, të rritë me pas aktivitete, me pas dëshka që lujnë, sepse në ta tri, se të i ri njësër është tjetër kosheri, mas njësër kosheri, se njëri i ri nuk rëngjith. E me pas për tri, vende ku lujnë ata ku kalojnë kohën, është më mirë se sa më shku na për kafe, na për vendet pista. Mi u kriju e rinis, në gjithë fshat, në gjithë të qytet, mi u kriju hapsir, mi dha mundësi për me kalu një pjesë të kohës, është shumë më mirë, në shumë fusha, në shumë aspekte, ndërto, është edhe mjau angazhue, mi angazhua ta në kohën e lirë, ku me që kohën, në farë mjau pse kurse mja programu kohën. Për ndryshe, ata tani shkojnë për
بله موین مشکل پربند کتی یا وقت موین مبا ربی ل موین مبا آرگانتا موین مبا های ل موین مبا روانزد کمردی موین مبا تو دامشون پر فامیل پر شسری پر اپم دادی چی که نیروی دکوشاتو سنسپوی مدیکو اتورش پیکتوهت و تو پیت پالنتیاتر پس تم مدیکو پرش میر پالاتریت م انداکت مسئله و مسلمیت پاماروه او دا پرت پانه الله تروی توی دا تانوه Duket sërish kemi telefonat, alo? Alo, mirë Roma. Mirë Roma, urdra. Desha një pitje, doktor se të zërpitit. Urdra. Selam, unë alekum, boq. Aleikum, selam. Dhe në rënda nga homje lirëzit, kam një pitje. Urdra. A ju bërë kabul namazit gjumat, disa kolegve që e falit gjumat? Disa kolegve? Që futen me uniforma në gjami dhe fali namazin e gjumaz me gjemat. Pse përbër këtë pytje? Se nëse bëhet kabul, dhe më thonë, nëse nuk i bëhet, dhe më thonë që kondër taj supranohet. E pse supranohet namazin, policve? Qëfar gjëna i kanë bërë policia që supranohet namazin? Qëfar mkati kanë ata që supranohet namazin atyne? Do shta falu dënën në uniform. Po mjë në uniform, uniform e tesha. Qa ka në uniform aty? Ajo Uniforma personifikon, identifikon një profesion, një institucion. Profesion e mjekësisë, institucionin e shëndetësisë identifikon mantili i bardhë. Ato institucionin e mbrojtjes të vendit e personifikon, e tregon, e sharon uniforma ushtarake. Njëtë në institucionin e rujtës të rendit dhe ligjit, që quajnë kështu, respektive policis, është uniforma policore. Neve atje hoxhëllarve, uniforma e hoxhës. Të prift atje, uniforma e priftit. Dhe kështu me radhe vlak, që ka këtu? Uniforma, asë nuk të bënjiri, e asë nuk të hek njerë zilokon, asë nuk të ashtën, asë nuk të hek. Vërtytet, karakteri, imani, besimi. E që është punë zemrë dhe vepra. Gjënah me thonë është pëllizve nuk i pranohet namazit. Gjënah është, ata farfaj kanë ata si pranohet namazit. Ata vinë, më falë, me adhuru zotin, me kryni një obligim që kanë bërqë. E ata nuk kanë nëvej me marë tesha në thes me vetit. Hermi në ratë të teshe, herë të teshe, kërë vjen kohë namazit, ndërë namazit, ndërë toshtë edhe gjimaja, nuk ka nevoj sepse për teshet e ty në të pasër, ta nuk jenë të ndyta. Dhe s'ka asë një arsye që pëllizve mësë mi pranu gjimaja, zotë mësë edhe ashtë. Po. 024-156-614 qëndroni hapur, ndërko që mund të na telefononi, por edhe të na dërgoni SMS pytje në po këtë numër. Profesor, po e lexoj një pytje të radhës, po ma bëjnë me dje që kemi një telefonat. Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. Selam edhe hoqës. Kështë një pytje në rëbu, e di që me nga andras, po komentoni veç, vlau ka pa anandar doktor Shekit Krasnikin mua dhe vetë në gjami dhe kena vizatu në gjami ka një artë një djetari marë, do më thona, kemi trit një djetari edhe doktori ka thonë shuli si tash të të djetari në mani një djera edhe sikur kishë një drit në ftire e djetari tani a i thonë ke radishën e kuptu edhe pse se dishim a radishën e kuptuashën se shka të flet nëse ka mundësi këtë me komentu nëse ka mundësi edhe se na huatë shumë. Allah e trujtë, Allah, zëtë ndërëfë, qashtë ashtë, në komente anërat, pa anërë mire kje kujtaj, anërë mire kje kujtaj, edhe gjamia, anëra gjamis, të pamërë të gjamis, është shaj i mirë, pamërë djetarëve është shaj i mirë, e shalla na bashkë me tyje, bashkë me atë vlaun tana, pa kush kanë qenë ata që kanë pa anërë, shalla jena pe atyne që e dojmë gjamin,
e kena zemrat e lidhura me xhami, e i dojmë ulemon, e dietar, e që mujmë respektojmë, sepse me desh xhamin, dhe me thonë me desh të Allahun, me desh të alimin, dietarin, dhe me thonë me desh pejgamberin, sallallahu aleyhi wasallem, sepse ata ta shikimtart e pejgamberve, ata e spjegojnë fjallin pejgamberve, e për cilin emanetin e ti, a i që i dan ata e ka dasht pejgamberin, a i që i dan pejgamberin, aleyhi salatu wasalam e ka dasht Allahun, pra shaji imanit. Edhe kje, insha Allah, tala është në par shaji, insha Allah, o zët, që ndasht Allahu edhe na mund sa në këthehem në gjami, edhe vazhdojmë gjami e që me prediku, fenet madhët zët, që shkemi qenë maheret, insha Allah, tala. Pa. Kemi sërish telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. I kam një të pyetje. Pyetja e parë është, i kam binet 7 vjet. Edhe dhe më thonë, kur ti marrë ata mu falë namaz, falë në dhe më thonë, në dhomë të amë, më falë në pak si me zotë që mu një fëmija. Se më thonë që adim nuk ba mu falë me zotë, se është gjinam. Unë e foli atë zonin e ullë, që për mu një fëmija, se shka po famë. Pyetja e parë. Pyetja e dytë është, dhe më thonë që doktor Shoshet Kasin që i ka thonë shpesh herë, që i gruja kur dëdes burri, so ka 4 muje dhe dhe që i dhe të mëjtë zë. Po është një pyti dhe më thonë nëse dëdes gruja, so dhe të mëjtë burri zë. Tamam. Pihir, falim dirit shumë, po shëtesim. Allah në gjenet që është, ja rabi. E ta muslimat. Mirë është e që vepran të me thmi, me bine qëtu, në shala të rumë zëvëtë, të rritën, të bëhen e vlatë hajrit, e vesh për ty, për vete, për ju e familjen, po edhe për tanë njeve. Namazet e drekës, farzën e drekës të e qëndis, kur thu me za, po vashtë, thujti me za, Allahu Akbar, se panër, se mi Allah, limen, hamidera, benelik, elham, kalimi pej reqatën, reqat, pej farzën, farzën, por kur knejsh Koran, kur knejsh Koran, saba, në akshëm njëtësi, më nëshme knu edhe me za, që me një ata, ndërsa në drekë një qëndin nuk e kënën me za Koranin. Koranin se kënën me za, për kënën heshtje. Për përseris, në drekë dhe një qëni, e namaz, Koranin nuk e përserit, nuk e kënën me za për në heshtje. Ndërsa në sabah, në akshëm dhe njëci, po bën me za, sepse është regull që kanë cikë fukahat, njëri ju namazet kërën vetën, ndasht i falë me za, ndasht pa za, amë namazet që falen me za, ndërsa namazet që falen pa za, në ka të drejt, ndashtë të vetë, ndashtë me gjemat, do të mi falë në heshtje, që shë falëm drejken dhe i qëndin. E se për këtë pytjes, se i detit, po Allah i madhruar, ka thonë me Koran, o ledhine të vëfëm në minkum, vë edherune e zvajgjen, e të rabbas në bjen fësihin e arbaat e shorin vë ashra, dhe atyre grave të cilave u vdesin burrat, ato duhet të presin 4 muaj e 10 ditë. Atyre grave të cilave u vdesin burrat, duhet të presin 4 muaj e 10 ditë e pastaj jenë të lira të bojnë që ka dojnë, u fjallat martohën atë bojnë që ka dojnë për pandani deti. Ka thonë atyre grave, nuk ka thonë atyre burrave, edhe asë nuk ka thonë atyre grave dhe burrave. E gjep me kuptu se i deti është për gra dhe nuk është për burra. Kështu që më vëtë rëndëruar, nuk i dija djenë mira, dje kesh, nuk i ty i bënkim që ka të bojmë, por burri asë një dit nuk e ka për obligim fetarisht me prit masit i vdes gruja. Aj, pëse është i mërzit shumë, e pëse i vje marre, ose pëse asë do në martu, jenë qështje të ti personale, por nga ana fetare, ligjore, shëriatike, burri as një dit të vetme dhe as një moment nuk e ka për obligim fetaresht me prit masit i vdes gruja. Burri nuk ka kopritje, nuk ka idet, kja është në konsenzus në ujdi të gjithë fukahave, juristave, dietarve islame. Se di, a kemi sërish telefonat, alo? Alo, mirë brama. Mirë brama, urdhra. Aleikum, dhe shta me bapë rozën i pyetje. Po? E punaj në kuzhinë dhe kam shumë zakatemi në Ramazanit dëherë, dhe deshta me bani pyqarë. Kam të valë të shumë i samtojnë se njëna se e ki punë të pasëran. Mirë, falim dirit shumë, përshëndesim, profesor. Allah i motri drejtoft ata që thëjnë ty qashtu. Allah i drejtoft ata që thëjnë ty mëse anëgjera ta nuk ta dojnë të miren ose nuk din me ta dashtë miren. Sepse nga një herë dikush nuk din me të dasht, apo me të dasht miren,
nga një herë dikush nuk dën sa duhet. Nuk dën e që bije takoj natë, nuk dën të pa mirë. Dyja qenë keq. Edhe mës me dash, me ta pasi natë jo keq, pse ti pa gjyra nësë pa gjyroj, po edhe mës me ditë jo keq, sepse dhe të me vetë e më mësu. Rani legjika është nosh, me qëtë gishtin kry, legjika thëtë, ti gruja, ti motër, ti zonë, ti qështë dushtuj, po a gjeran kitë leo dhe kitë mund, kitë temperaturën, atjetër në furra, atjetër në puna, atjetër në taksi, atjetër në aeroplan, atjetër ku të dion, a që ka shme rëndësi është namaz, a gjerimi a, që legjika thëtë qështu, a në kondo një farë hapsire që bërë me prisha, qështu thëtë legjika, ta një kur të vetë, dhe diku që i kalëzën, dhe dikush që i kalëzën, e jo, mësagjera se ki bërqë, ku për dhe ti, kush kiti që përja fetëfa që për dhe, kush ku për dhe ti, për gjipit të në penzjerë këtën nuk e ki bërqë, ki bërqa, a që shtu feja është kush dënë, që shtë dënë, që shtë qëllë, sa banak shumë e si mshele, qele, me folë që ka dëna, pra Allah mësë kalëzën e fjetë zotit, feja Allah në ka arme, unë dhe ego, kuna ti teket, që shtë teket, feja Allah të ka arme Koran dhe me sënet, edhe kanë përcjellur, e spjeguar, e komentuar, që ta ulema gjigant të mdhej, gjenerat pas gjenerat, dhere se kartë të këni. Edhe ne duhet të apërcjellin gjeneratave tjera. Ramazan i mëtër është farz, duhet me agjeru mujnë Ramazan, ka thani madhi Allah, themen shahid e minku më shahre feljesum, a i cili e zen gjallë mujnë Ramazan, pron është i shnush, dhe në zen, ka mundësi me agjeru Ramazanin, duhet të agjeru i pacare. E në kuzhin që përnën ti, po mirë, cilja gru ka lëzëm ti mu nuk përnën e në kuzhin, në ti përnën ashtë në kuzhin, do një kompanin, do një firmë, do një e gratët e shpija, që ka bojnë ato? Ato së përnën e në kuzhina, a si bojnë thmive buk, a nuk bojnë mesafire për iftar buk, a si bojnë rëve shpiz buk, po të në gratë në këtë dënja, në rinë në kuzhin, gratë dhe në kuzhin e kanë, pjesën, një pjesë të madhët, kohës, ty në gruja ka në kuzhin, a e futbolën këtë me lu, çka e pyetja merr ta djali në telefonin të futboll atje. Nuk den. Ai mund të përpun të veta me shku dikon, por prapë këtë më kthin kuzhinë sepse buka, fëmia presin buk për nonës, burri për pi grus, konat presin për konatës, vjerria presin për nusës, mysafir din me hangur presin për çasë zë shtëpis, ton presin për durrë të sajna. Ta se më thon ai, pa gjerë po bëj kuzhinë buk edhe s'pa peprishë Ramazanin, jo Allah në xhenet qoft. Jo motër, jo. Do të me agjeru pa tjetër, po. Se dija kemi tjetër të gjuës, alo? Alo, mirë brama. Mirë brama, urdra ne. E deshta një dy pyqe, o gjithë një avat që ka mësi. Po, urdra. Pyqe a parë është rrëth mbulesër. Po. A në gjerit mbulesë e plotë, në që se vesh pantola gjanë, gjanë perin e gjanë, e në gjithë shanin, të më thonë, gjanë ajo në teshe, a në gjerit e plotë, se pofojnë disa pofojnë nuk në gjithë kjo mbulisë e plot, apo duhet pa tjetër me pas këtë mantimin e gatë, për më të në gjithë mbulisë e plot. Mirë. Zja jo me kjarë. Po e kjarë, pyetje tjetër? Edhe pyetje e dytë është rrësë që të në vdytëve të hanë të ajtemi në gjinu para Ramazanet. A kena shpërblen për to, a është mira, po qështë është në atëne? Mm-hmm. Zoj, falim dirit shumë, për shëndesim. Allah e trujt e më të rësh problem, që është nuk është problem. Të hanëm të ajte me agjeru gjithmonë, për pas nëse që lëmë bajram, për ndryshe kur të agjeresh, të hanëm të ajte, kur të agjeresh, se vapi madhë, se është që net, vetë pejgamberi ka agjeru, sallallahu aleyhi wa sallem. Dhe ka thonë, se të hanë dhe të ajten, në ngritën amelit, të paracitin zotit, të barëk e vëtala, pra dyher njaft, amelit, vepra tona, që ka bojna, i paracitin para Allahut. Dhe Allahu, në i shikan ato vepra tona që kemi bërë, të bare kjo tala e ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi vesellem, unë e kam qefe, dua që të jem agjerushëm, atë ditë kur vepra të mi e paracitin zotit, të bare kjo tala, vaqë sënet me agjeru të hanë dhe tajten, kush ka mundësi, kush mundët e tjerë, po vetë, po vetëm sënet nuk është obligim. Ndërsa se e përket mbëleses, në bajen mend, kushtet e diqa kushti, kushtet kryesore, elementare, të mbëlesis, janë tri motër. Në një, me qenë që mbëlen trupin krejt,
për pas fytyrës dhe shëplagve të duarve, me mbulu trupin kret edhe shputa të kamve kër dilë qash në rrugë, ose mi pas me mblume tash, e kime qërapa, e kishak për tokëve stanën, se më rëndësi për neve, më rëndësi me mbulu trupin kret për pas fytyrës dhe shëplakave të duarve, që ka thonë pejgamberi, illa hadha vë hadha, për pas kësaj dhe kësaj, ka thonë Esmes, se e Bubekrit, dhe ka bo me dorët vetë për pas fytyrës dhe shëplakave të duarve. Tjetërën pjesë trupë dhe të më mbulu krejt femra. Në ndë, mbulesa mës me qenë e te i dukshme, sepse mërët me thonë të kështë mërëm lutjem, krejt më lutë e kam trupin, e ka këmishën vesh, po këmishën vesh krejt e përshkrum që a kam rana, a e nuk kam mbulesë. A e vesh me të kriju, me të që fitne më shumë, apo me shkaktu fitne provokim më shumë. E treta, pra e dyta, mës me qenë e te i dukshme, dhe e treta, mës me qenë e ngushtë, e ngjitur për trupi, për me qenë e gjanë. Arabisht i bie, fadë, me qenë e gjanë të isha. Tri kushtet kërësore të mbëleses janë. Me mbulu, trupin krejt për pas fëtyre, shëplakave të duarve, mës me qenë e te i dukshme, dhe nën tre, mës me qenë e ngjitë në për trupi, sepse nëse është ngjitë në për trupi, atëherë nuk kam bëlesa, është ajë provokima. Ngjitë në për trupi që veshën dhe motra tona, framjerkat e tyne, që menzi që hinën to, e bluzat e tyne, ku krejt i përshkruhet trupi, nuk kam bëlesa, ajë në fakt e kam bëllu trupin, si duket e trupi. I duket ndoshta qafa flakt, edhe një shami me qita, ajo, si do këta si pjesë e trupit, por fakt nuk kam bëlesa, sepse është në gjitën për trupi, e përshkron trupin krejt, edhe nuk pranohet fetarisht. Shëtri kushtën se pletësan, të mbëlesen e këtë e kaluë, e këtë dhamë provimin e mbëlesës. Ta një gjana tjera më të preferuara, atë e më të preferuara. Ja mësme qenë tërhece, mësme qenë që tërhek, provoku se të hecë, pëse në disa në gjyra të hecë më shumë, disa më pake, jo me qenë sa me gate, aty në kushte pletësu se, por kushte elementare, thelbësore në shtotria, pa më varësën që ka vesh, a vesh veç pantola, e në gjana që faktikisht më me qenë, sepse pantolat më me qenë se fistani, komplet, qysha fistani, vetëm se në mes e prejnë dhe qipënë, në qka dalaj? Bile ma let me të hec, e vrapon, e runa vretin të nëse sa me festen. Po të kondër të në të mune shme qene, edhe me pas një farë mantilit dikon, por me trajnë ngusht, që ka bane. Pra ta këto nuk bënë është të ngu motrave shumë. Ka sene që janë pletsuse, po ka sene që janë thelbësore. Se të bëna të motra, se të pletsen motra që janë kushtët themelore, për tjera të janë sene pak ma të vogla. Për to, ka një herë, atë dënë vetë se cëlla më të rëqyrë vetën e vetë, anë shkollë, anë puna, që ka mundësitë, që ka punë të tjera, e dënë vetë vetën aja. Këto tri elemente në kërësore, se disa ka shi qartë. Po, nuk e di, a kemi e dëgjuës? Alo? Me sa duket, jo? Urdra. A po, urdra? Alo? Alo, e të unë qëndërë. Urdra, jeni direkt në emision, mundeni me parashtru pytjen. A përna dë gjanë? Unë jem, po. Urdra. Unë jem. Ne po presim për pyetjen. Urdra. Atër na vjen keq. Nuk i di, a përna dë gjanë ajo, sepse ne, ju jeni direkt në emision. Jeni direkt në emision, po me siguri se nuk po na dëgjon, na vjen keq, mundeni me na telefonu përsëri. Sidoqë tjetër, profesor, po e marr një pyetje, po munduhem me nxjerr thelbin e pyetjes sepse nuk e ka shkruar dhe ashtu shumë kuptueshëm, por thotë selam aleikum, thotë hoxhi nderuam, po e kërkoj një këshill. Zemra po më thot me u falë dhe po më kanë me u falë zemra, por unë po e kuptoj që ka shku trupis po më lenë, në andër e thra sezonin shumë shpesh, e të lutna ma jep një përgjigje. U mundova me... Jo, zemra nuk po të thot, ty po të thot mendja, se dohet më falë, sepse ke kuptu që dohet më falë, por nuk po të thëtë zemra.
se më thonë zemra të shtënup, kur thot zemra se e dënë dikën që ka bënë, që është e thjerë telefon. Ose shkën e bënë zjarët. Po zemra nuk po të thotë. Po të thotë mendja se do të me vepru, ama nuk jenë gjendje, hala me vendosë, e që ke i bje, shëjtani ty nuk pëtë le më falë veç, se interesant ty bën kiti. Veç drej që hala njëherë është të arrit sukses në ty, nuk të lëshën për i dore, është të tut aji që ti për jik, po të në përfat mirë të drejqit, të hala të i najtë besnik. Dhe satër është qështu, të i besnik dhe drejqit është të knaqën. Tutët shëtësot, për aji është aj fitan, të hup. Kështu që leja të sene, je trupi, je mendje, je zemra, je andra, je zgandra, je petras, zanës, petras, lejta të fore, leja të fjall, po quta shka hiku a jacis, më rravdes, e falë namazën e jacis, tani e falë leht, e falë rand, e falë të i kajt, e falë të i ndirë të dalë njërës, këtu janë sene tjera, më rëndësi namazën dohet me falë, o, muslimon, që më rabdes është falë jacin, edhe para fund e mision, ka të zana që e falë jacin, të gana që e falë jacin, Allahu ta letoft, ja rabbi, e më si bë, argat, shëjtanit. Nëse kemi dëgju se mirë prisim, alo? Alo, mirë mrama. Mirë mrama, urdra. A ba një piti për njëtën? Po, urdra. Ishtë me të që është gjuna për një nanë se i shkët një e vetë ose që e rejë. Që e banë në vëzë për një dishtë. Mirë. Në ka të rejtë një anë, se kësë një. Aha, e kjartë. Në atën e mirë, falim dirit. Që ka drejt nana? A ka të drejta, a ka gjuna me i bërtit me ringa njerë fmine vetë kush? Nana ka të drejtat më dha dhe i fmiju që s'ka kërkush ma shumë. E jo, nana ka të drejtë, a kush dhe i fmiju? Kush e ka ma afer fmiju se sa nana? Kujnë e dhimet me shumë fmiju se sa nanës? Kush e dënë fmiju me shumë se sa nana? Dhe i në kolegjik me thana ka të drejtë nana këte. Në po, kolegjik me thona ka drejt nana runa 20 milion duhe, me atër është të zullum. Ndërsa, pëse i bërte, dhe pëse se të në pëcengër i veshën e apë në i fritë, në i shëplakët ty bëve që knaqë. Se në zararë si bë, pis ka drejt nana, dhe qërtu e vladën e vetë, po. Kemi sërish një telefonat, alo? Të ramë në rekin për ju e më të rëndëruar, dhe të rëzën rëndëruar, Alikusila. Në dëruar shërësit kërasin që më parasit të sa brevillanti. Unë e pyjtë e s'kam vetëm besha të s'pëvoj në morë lirën asë se këtu në Facebook e mbo 100 shërësit kërasin që e qesë një fotografi ti nuk po disë zi sa ora ku moru këtë vëvët dirimin e pafajshëm kjo ishte e tëra. Salam aleikum, zote shpëgle. Aleikum selam. Allah e trujtë e ndërën, zëtë të paguftë, Allah, që për bleftë, falimderit shumë, është të vërtetë se në bërë shumë shëfës krasni, që në që kam i bërë, Allah, kalëzëm, me dhjetëra Facebook e kanë që jelë nëmën tam, unë që kam i bërë, unë që ka të bëj, që ka të bëj, unë i shkrit, mëni me bëjë, gjemati, me i bërë presjen atyne, që kanë Facebook atyre, jashta Facebook i tam zyrtar, Ta që që bëni presjena të farënyrat e internetit e onë të ju bëni di që shkojnë, se s'mi arravesh në të heq, dhe s'me di që mi gjitha të farënyrat, dhe kush për ju e që i mërët veç në shumë i bë presjan, a me kërkuat e për Facebookit, mi a mbyll, a me shkruat të ju në prënarët të ju në faqeve që mbyll e zëtë një këtu faqe, se është tërpë, është tralti, ma është tërma kjo punë. Më është të Facebook e falcë, ma kanë bua këta kuzën, ja kanë bua gati prokurorisë, policisë, policijet gaqme, pa lodhë heq. Arrana e vërtet, pe Facebook ka vetë huj, fëtja këtë me rëhojgjën edhe dërze përkori se kërkë nërë njëri zhakë që në burgë. Që që bëjmë Facebook atë rrajshëm. Facebook atë rrajshëm që të me kanë bë mu. Po që mi bëne, unë që kam i bëne, që kam i bëne. Unë nuk jem për gjithë që bëjnë halko. Unë nuk jem për gjithë që bëjnë shteti, shteti për që të punë, policia që të punë, jam, nësë jam. Unë për gjithë për vetën tam. Nërsa nëse dikush ka shpërdur emrin tem, do të shtetim me ndërmarë diçka. Që ka me bëhune?
shteti nuk ndërmer, atëherë është mirë gjemati, vllaznia, motrat, mi bo presjen, formën që din ata vetë që shkon. O ty bënë dita që shkon këto sene, mi blokua, mi kërku me mbyllë, as po di. Falënderit që më zotë të rujtë, vëlla. Profesor, për marim edhe një dëgjus, pas taj do të bëjmë një pauzë të shkurtër. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, urdhra. Ndeshta me përshëndet shëfqet Krasnicin, edhe juve, gjithashtu. Faleminderit. Edhe ndeshta mja bë një pyetje, nëse ka mundësi. Po, urdhra. Ka ardhë kunata edhe kunati për jashtit, edhe i kanë pru do pare. Edhe ato pare, kur kalu një natë, dytën e natës jenë hupa të pare. Dhe me tanë, prej orës një mbet në bramja të pare t'jenë zhduk. Nuk e di që shenë zhduk, nuk e di, po fajnë ma kanë lanë mu të tanë, tanë familja burit, edhe ata më kanë thonë që ti ke marat të pare, unë e jëmë kanë gjendje, jëmë me shkel kuran, me banë bitë kuranin, së një ishë si kumë pa të pare, asë nuk e di ku i kanë pas, asë kurse ka pa të pare. Mirë pa, më kretë problemi, o me që kretë vështë në unë, edhe jenë gjithë, mas 3-4 dite jenë gjithë apet atë pare, edhe apet që apet, unë e që shiko marë, edhe unë kurse i kumë qitë. Kanë shku edhe të një hoqë, e ka thonë e hoqë, e ka ma që personi, nuk e di të kushë ka në hoqë, nuk kanë që i kemën. Ka thonë se ti, qaj përsan që kini shpi qaj ja u ka marë, parë për i ka fshirë, nuk e di ku i ka fshirë, e kam ja u qitë. Mi, po unë s'kum di që shmi ja dëshmu e nërshë, po di, e deshta me ditë mi këshirë, qka me nënë hoxha, qka, që shmi ja, qka me nënë tjeshtë për këtë. Mirë, e kjo artë është dojë, falim dirit shumë, të përshëndesim. Allah e trujtë e motër. Nga vlaun, mësë thuj, kesh në gjendje me shkel Koranin, e stakë fërë Allah, mësë thuj ashtu, keqë shme thonë ashtu, për thuj, unë jëmë gjendje me bo bëjnë Koran, Koran nuk shkel për kërkën, sepse shkelja në Koran është kufër qëtë për fesë, shkelja milim qëta, milim për zotë qëtë për fesë, kjo është gabim i madh kur thojnë shqiptarët ton on ta shkeli Kur'anin astaghfirullah me shkeli Zotin më së dashur po thuj on ta bëj be Kur'anin bëj be Zotin po e bëj be Zotin e çes dorën Kur'an çto të më thon bëj be Zotin e ta çes dorën Kur'an nuk ka bëhone çato ti më ne bën edhe çto të më vepru je vetëm ti po edhe on dhe të gjithë ne dhe kush do të qoftë nëse dikush të akuzon me diçka dhe te nuk e ke bo, te argumente së në bjen, argumente në pru, a i që të akuzan, e jo që, e jo ti që i akuzuar, ti që i akuzuar, vetëm bën be, thënë, pëdojnë po bëj me goja, pëdojnë po bëj me pas Koranën, që la pëdojnë po bëj edhe Koranën pas, që ja bëj Koranën, bëra Koranën, që zdojnë Koranën, vallahi, billahi, tallahi, që shpëthu qëtash, asë kom pa, asë di që ma të pare, asë kom marë, asë kom lidhe me to, asë kom haber, asë kom gjo. Qa di në ku shkun të shkun parët, asë më interesen heq. Po që zote pas ka dasht, parët ka në këthi, ty të ka së përgu Allahu, bën sabër e mbëtër. Tash, me këtyr pak ma nëryshe, te atë i jenuse. Me këtyr pak ma nëryshe, te përmdo këtë jenuse atë. Tash, nëse jenuse, ata më kalaj e kanë me se gjashtosh mentalitetin njerëzve, ma lehte kanë me dyshu të fisi huj, se sa të dvetë. Se si a kona prindit me thonë qika jem, e me thonë re e djali jem. Po më kallë ma shumë ja kona me thonë reja jem. Se ka ma largë zemre. Qështu është ke falë gjike, anë pëse nuk është drejt kjo. Sepse këtë më më komën si e ke qik, të atë nusën e ke re, por nusëja shumë me drejtë, me sinqerte, me besnike, se sa qika. Të sahi nuk e kitë borë këtë tanë zemrës tanë. A më është të sinqerta ajo, a e zidhë kur, për jetë nuk vjedhë, le më parë që pisa, së parë të huja, s'ka shansë me vjedhë. Së dhe që ti e të ka spravo zote, të bënbe parët e në këthuja, ka që harrota, s'ki që e bënë. Allahu të ka pastruar, alhamdulillah. Mirë, atër të ndruar të gjusë, ne du të bëjmë një pauzë të shkurtër, i këthemi pas pak, ju qëndroni me ne.
Rikthehemi në studio të ndruar të gjuhës, do të vazhdojmë me pjesën e dytë të programit, sërish telefoni që ndroni hapur 024-156-614, mundeni me na telefonu direkt, por edhe me na dërgu SMS pyetje. Profesor, kemi sërish të gjuhës linjën direkte. Alo? Salam aleikum. Aleikum, salam, urdra. Do të në i që e ojë zmi a bokë. Po, urdra. Para se më falë zi gjumës. Ashtë sënet, ashtë namaz në file, se për nga mire orë drejtë në vëndë. Po, a ka falë, që shte falin ka 4 verikate sënet, a i ka do 2 ka 2 në file, se e këmë një edhe ato, edhe ato. Mirë. Allah që përblirë, Bismillahirrahmanirrahim. Edhe ato, edhe ato, cilën të bësh nuk ka dertë, Allah. Edhe ato, edhe ato, nuk ka dertë. Pse nuk ka dertë? Sepse vetë ulemahja, e nda në dy mendime, mase veç për dhe me ditë më në detaje, gjemaja a ka sënët para, apo nuk ka. Hanë fiton, me malikit, thëmë se gjemaja ka sënët para, ndërsa shafi dhe në belithi se nuk ka sënët para heq. Dhe ndër argumentet e marrën dhe shtë qëtë se këti. Këta të tjerë të bëhane fitë dhe që në ti, thojnë Abdullah ibn Mes'udi ka thonë se ka sënët për parë dhe ka falë katër recate. Pastaj Abdullah ibn Umeri, radiallahu anhu, është transmitu se ka shkun ditën e gjumas dhe ka falë i katër recate, po shumë gjatë ka falë namaz, dhere se ka koha me hipi mamin hëtbe. Pastaj i kanë argumentu edhe me argumentet të për gjithshme, e që është për qëllim, fadilit edhe vlera e madhe ditës e gjumas. Në veçanti, me shku njeriu sa ma heret në gjami ditën e gjumas. Që shkon hadith pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, ai që shkon gjami në orën e parë për saat e lula, për ke enë me karrë për bedene, ai që shkon heret i parë në gjami, është sigur se me afru me bëhë kurban, ju deve, ka se vapë. Pra me shku sa ma heret, në gjami, edhe në gjami që ka me bo atë, me madhuru Zotin, qoft me lezim Koranin, qoft me tësbih, dhikr, qoft me namaz. Edhe kështu kanë vepru ulemaja e vjetër, pejtë sahabëve ren, i kanë vepru dikush ashtu, dikush ashtu, dikush ashtu, pra thashtë Abdullah ibn Umeri ka falë namaz, dirë sa djenë koha e gjimas. Pra të nëse shkën gjima heret, të zamin gjima nëse falet në ora një, të shkën 12 apo 11, sen të keqe nuk ka, nëse ani se falë namaz, peqë aty hy dhe këti rëgjën dhe sa të hypi mamin hëdbe. Dhe nëse dikush të dishka, thuj kështu kanë vepru se hapë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pashtë edhe hadithi tjetër, argument tjetër, se në së dhe zanë dhe kameti ka namaz. Kështu që, ku të këqyrsh, të dy port, mendej se e kanë mirë, s'ka asit keqe, por me falë namaz është më mirë se sa më se falë namaz, sepse nuk është një se që i falë dyrë qate, se që se falë dyrë qate. Dyrë qate me falin shumë, shumë fjale në sevape, e shdo në gjema ka dyrë qate se katra bojnë shumë. Pra, nëse shkën të në gjema se kur imami shkën drejt, edhe kështu veprojnë edhe sëtë shumë vende, imami e ka shpin, afer gjamiz, edhe atërë në gjemë në shpetve të përgadit gjemane, me rabde se pastrohet, të parfymohet, të veshët ku ta diunë, edhe kur vjen me minut, ai ku thret të zona i hinmrana, edhe drejt gjitë të hëtbe, ai nuk ka nevojë me falë sënet. Por, gjemati shkojnë me heret, e që më bëjë gjemati? Më falë vla. Po. Mirë, nuk e di a kemi telefonat apo jo? Alo? Alo, mirë mrama. Mirë mrama, urdrani. Dhe shta mi e bënë një pyqë e vodjes, nëse bënë. Po, urdra. Jo një nënë tre fëmijëve, mas gjithë tretë, kam rënë depresion. E kom shku në për mjek, kom pi lache, kom shku dhe të hoxha, më ka të rukje. Ta shpra pi lache, për kom një farë trike, në vishë mendime të qia. Fali namaz, po prape kom dhe mendime shumë të qia. Nuk e di, nuk po mujë ato mendime pozitive me marë, me mendu vishë mendime. Falinderit, selam aleikum. Aleikum, selam. Jo, mëtër, nuk javle njeri më marrë me sanet liga.
mendimet njeriu, çdo njeriu në këtë dynja, edhe mu, edhe ty, edhe kaj dynjas, musliman, e ju musliman, u vin mendimet mira, e mendimet këqija, sepse njeriu mendje nuk e ka në dorë, dorën e vetë ka në dorë, zemrën, mendjen, insanën nuk e ka në dorë, dorën e ka në dorë, me desht dorën e shtringishtat, me desht i bashka në bën grosht, me desht dorën e ngrit lartë, me desht dorën e ullë poshtë, ose me dorë, me desht fol, me desht hesht. Por, mendje nuk mundet ka të dënë me që vetë, gjithë mundet pas kontrol, mendje nga një herë shkën vetë, e kërë shkën vetë, ka në shkën edhe përkeqë. Por Allahu nuk na fajsan, nuk na shepër të madhe. Për ata, ne për me largu mendjen, për atë asaj bindje, atë besimi, asaj që është përqendru të keqe, ne themi, audhu billahi mine shejtanu rajim, audhu billahi mine shejtanu rajim, amen të billahi vë rasulli, kam besu Allah për pejgamberin e tina, ne herë dy e tërë, qofsha namaz, të falë, të largohet me emër të Allahot, një dit, dy dit, një javë, një mujtë largohet, dohet me ushtru vetë vetën, mas me mënu me të rjekë vëmendjen, me njëherë, me largu për asë vëmendit keqe, dhe mas me marë me ato shumë. Je për më shkëmendja kështohet, se tja nëshë mi full vetë vetës, dje që ka me të shku vëmendja për të keqe dhe me shumë. Allah të rjekë me të mirë, ja Rabbi. Amin. Kemi sërish një telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum selam, urdhra. Do shta me ba një pyqe të hoqa. Po? Jam një grua e matume, kam dëshmi. Edhe nuk i di jam pak si pa qep, shkojna për mjek. Mjek të më thëmë së kam kur gjo, shkojna për hadjallarën të më kam të bëmë. Edhe të të gjallat ku kam shku, më kam thonë, druma me bo namaz. Une namaz di me bëmë. Ti më falë, përstë nuk mund në morë gudimi më qumë, dhe në gjumë në sava, për me falë savajnë për atë di. Edhe ti që e ditë është me menstruacione, a mund më falë, a qysh, për nuk përdi që ka me ba, ku falëna jam mirë, ku falëna, për atë kam atë rëndjet në tropë. E kjartë, valim dirit shumë. Përshëndesim. Selam aleikum. Aleikum selam. Ti ilaçin e pas ka Allahun xhenet qoft. Pa hala drejtë nuk lën rahat. Nuk të lëshon leh. Përndryshe jemi pritu namaz, po duhet me shpirt, me qu, me fal namaz. Sahi kanë njerë i pritën kur e lodhë shumë të anditën, një qunë sabahë, fëmija s'kanë lanë me flejtë, punë kjo pas të anditën e natën si bo shumë rahat me fjetë, ku ta dihun edhe dita gate, edhe lodhë është ka ndër kërdojnë një atësia në ora, në ora dhe të me nëzë që falë atësi, po ndodhë, e mëra, por dreken, i qindin, akshamin, ose nësi e pëshushën për sabah, ose e pëshushën për atësi, që është botë muslimane për tu më falë, dhe të më knashtë të falë në masë, me këna shpirtin, me nejtë gjatë namaz, gatë me nejtë namaz, me këmë shqyë shpirtin, me këna të zotin ati kofshin falë. Kështu që namazin falë e mutër, rrigatë në sejgjde, kam e të retu i madhe zëtë. Se për këtë falës e namazit, gjatë periudës menstruale, sa ka femra, nuk bërë më falë natyrishtë. Nuk për më falë, të është haram më falë, ndaluar më falë, nuk për. Nuk i dija, kemi dëgjusa apo jo, 024-156-64 është i hapur. A kemi dëgjus? Me siguri jo. Mira, atër vazhdoj me pytit tjera, apo pas ka arë dëgjus. E alo? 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 Po, urdra. Aleikum selam, urdra. Dhe shtë e pyti hoqës. Po? Jem që një 3 vite në Gjermani. Po bën namaz ka dhe familje, po jo së kërë në Kosovë që kemi bërë namaz, jo atë vëllëmetin që kemi bërë në Kosovë. E do të kam një bërë i pyqin hodjës, po ma mjë mënajt kapi, kapi të më në mashtë të temë.
Qikas. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit, apo është problem. Amin gjithve. Amin shala dhe juve. Namaz me rëndësi është me bo. Namazën nuk bërë me lera, nuk bërë me lanë. Dhe i ka ka pak dënjaja. Nuk ka për dënjaja, pak e shëtje e zbeje. Pra ta, shëtje që ka këti me familje, alhamdulillah, se me kanë vetë e kështë pas ma pështirë. Kur i me familje ki ma letë, ti flet grosë, gruat flet ty, e këshëllën njani tjetërin, plus nëse ki ndo një mikë, ndo një shakë, ndo një kolegë, i cilë dhe i të këshëllën ty, ti këshëllën atër, i flet ati për namazë, i të full ty për namazë, farcani njani tjetërin, sepse zote ka lanë që ashtu të bare kjo tala, me full njani tjetërit për din, me full për namazë, me full për të mirët e kësaj feje, për prehjen, knatësin, qëtësin, shpirët që gjirë muslimani, kur adhërën zotin e ti, të barë kjo tala. Kështë që kjo është me mira, Allah të aletohë të tazgjët hajë për dënja për ahiret, të forcohë në din, të arruj dinin. Kemi sërish një telefonat, alo? Përshënditja. Përshënditja, urdra. Dista me pitë hodgjën, jam e martu ma që dy vjetë, po kam probleme shumë e burë, po më fëndën shumë, po më rej, edhe pësë është praktiku se fejës, një është edhe një praktiku se fejës, e kësha desh një këshilë prej tina, që kam e bua me vazhdo, edhe pëse kom dëru që se jam lini, kësha që një këtë gjopë, po prapë nuk po ndryshën, kësha desh me ditë që ka më e mirë. Linja është këpot, po pyetja është e kjo është. Që kam dytë një fetarë, një në rrugë zotit, falni, edhe bëhë një kërsh me zveti. E mirë, atë mirë, se me kom pasë mëndësime është i dyve juve një venë atë, edhe me kapë dikush një farë rypit mirë, e me t'juhit e dyve, dëmë astina, dëmë këtyje, dhe këtërit, bë një bimo, që kërë pasha zotin, nuk një me u, që shme thonë, më fjellu se normal ka pak njeri ju ka njëherë, por ju me t'i kalu masat, me t'i kalu kufejt, t'i peskohë namaz, a i pasko namazë, që dy e të një martu, edhe që në rejni me shtagë, haj me detaj. Që shbohet e po? Po, kur të bëni 10 djetë martit, që ka bëni? Ty si më të rëmbulluar dhe me namazë, më në me mjekuve të vetën tone. Të që ka më nëshme bo, më nëshme vetën me nëllë. E që i bije, në një mësja bjerë puna tina. Maksimum. Nëndë, rruju, diju, më juru, më ikë. Zdë seni që të qënë të fjallosja, që e prekë, ja prekë atina të pikën e dëptë. Sepse gruja e mirë, për pas tjerash, e jam sënë burët behonët që i ka. Trena që i ka, shëtë poplët e na. I ka dhe trena. E në shëta burët i ka dhe trena. I ka dhe rama. Eksik. Edhe ta shëruje që të pika ruje burën tanë. Që të pika ruje burën tanë. Po edhe burët dohet me rujt grunë, dhe shme dërun të e grosë. Pra ta imam Gazaliu, Allah e pas me shiru, e ti nuk e dija një Gazaliu në jo. Imam Gazaliu ka full shumë fjaltur ta, e ndërtu ka thonë, nuk ashtë burri mirë, aje cili e a falë një gruje. Kura jo robelot, për bërë mirë është taj cili asë nuk e këthen kryt në tonë, kur gruja bëndë një të keqë, kështë se pash, buhet zemër gjanë, ndaj sajna, sepse insan është. Herë dohet një mshilë syte, herë kështë për marveshë, herë me këshilu e qështu. Pra dhe të më rujt njani tjetërin, me sjele dhe të më rujt njani tjetërin. Borën të drejtovë zote, se peskojnë namazë me kanë ka qështë i e spodi. Po të tanën, mënë qamën e bëtanën, të mësë më propunën, sa të më ishë. E aji nashta motë, nashta me ku pjekët, sepse ka nëherë, do djem pjekën pak ma vonë. Ka nëherë në fillim, do me kalëzu që jena burra dhe në, e tani këtë të shku, të kalu dhe sa vjetë, të lëshu, dikur, tani bohen kinja ta. Dhe but, delme, por fillim dojmë në kalëzut që jena të shtirë, e që këtu ka bojnë atërështë. Allah i drejtofte i motër, e zofte, inshallah, Allah
jau Jahja ka të të lashe që i keni. Nëse kemi dëgjues linjen direkte e mirëpresim, e nëse jo, do të vazhdojmë me pyetjet e tjera. A e kemi dëgjuesin, alo? Apo me siguri? Jo, s'ka. Atëherë, profesor, po marim tashmë që po jafrom i fundit emisionit, po i marim vetëm pyetjet që na kanë arritë në përmjet SMS-it. Sërish një pyetje që ka të bëj me problemet bashkëshortore. Profesor, thotë selam aleikum, thotë një pyetje kam për hoxhën. Si do të ma komentoni, thotë këtë çështje dhe të ma jepni një këshill. E kam, thotë, një hall me burin, me të gjithë të tjerët, e ndon llafin, dertin, del me të tjerët, është i këndshëm, ndërkaq me mua, gjithmonë thot, nëse një herë flas, thot, me një herë thot, shuj, mos fal, është i tillë edhe me fëmijët. Si e komentoni, thot, kur është për gjithë tjerët i mirë, por jo për familjen? Nuk e di. Ti do të më ditë atë meselë. Pse burri pritën me të ngu ty? Dhe për analizu burën. Pse burë nuk është në gjendje me ngukur, dhe për analizu, në shtetë gjohën do një, shkak do një arsye. Për fëmijë është tjetër, në shtetë për ty, ka do një arsye, për fëmijë nuk ka, sëpse të në fëmijë tina. E aje e ka obligim më sjellë mirë me fëmijë. E ka obligim me afru fëmijën, me dash fëmijën, me respektu fëmijën, me afru fëmijën, se ka fëmijët vetaj. Bërë që ka obligim e ka. E ty, tash nuk e di pse qyshtë. A fëmijën e ka obligim prindi. Se di, po, Allah e drejtoft. Një të gjusë të dhikri, a duhet lezot me abdest apo pa abdest? Nuk ka behone. Dhikri nuk ka behone. Njeri ju kujton Allah në tana stëvatat. E ledhine dhe kurun Allah, qiamen, vë kohuden, vë ala gjenubihim. Allah thëta dhe ta të cilë përkujtojnë Allah, në në kam, e ullun, e shtri, të ratët të tanat. Edhe ka në hadith, pejgamberit, sallallahu sallam, se pejgamberit ka kujtua, ka përkujtua Allah në tana stëvatat. E që bije, e namazë, jashtë namazët, e me abdest, e pa abdest, në të nastatët, e ka përgjitu të madhin zëtë, të barek e vëtajla. Pra në ka kush në pas abdest për me përgjitu zëtin, edhe pa abdest për përgjitu i me Allahun. Po, se për të ishtë ashtatët, dhe të kështë qenë nga rkes për neve, dhe të kështë qenë një farë njërë obligime marë abdest, e menet me abdest, e jo, që është ja dhikret është të hapnë, është me gjanë, se sa punë namazit, namaz dhe të abdest, dhe dhikri veçantë, Kuran do të abdes, sepse dhikri veçant, ndërsa dhikr të përgjithshëm nuk ka nevoj për abdest. Po. Një të gjusë të të mirë mrama, pytja ime është kjo, mua kërkush të të nuk më donë, krejt më afrom vetëm për interes, por gjithashtu nuk më lojnë as edhe rahat me e tu, që ka me vepru? Kërkush nuk donë? Po, kështu e ka shumë. Kërkush nuk po më donë, krejt veç kur kanë interes. Hej. Po, pa fjallë mërë të krejt njërës. Oj, mëtër, po, mëtër më latë që kështë. Se ka cikë. Po, kështë shumë herë duke gjithë kujtë ashtu. Shumë herë duke gjithë kujtë ashtu mirë, po, nuk dhëtë më që ditë. Nuk dhëtë më që ditë. Sepse jenë në qatë zaman. Jenë në qatë kohë. Ko njerëzit e do një anë tjetërin për interes. Më shumë sa që të dojnë për hirtë Allahot. Bile ata që të thëjnë dojnë për hirtë Allahot, me bu mje prish qefin dhe shka se më se pas të rest të lojnë. E ku me dëshëri Allahot? Ku me të pra? Jene qatë zaman, për ata në do të më që ditë, Në anën tjetër, të është një pik tjetër. Nëse ne njëzit nuk të dojnë vetëm për interes, ne nuk a këthejmë të një që është. Ja, ne i dojnë për pa interes. Pra edhe në vlanë se ki vla, edhe në miqë se ki miqë, edhe në dojnë se ki dojnë,
e dënë shokun se e ki shak, e dënë këshin se e ki këshi, dhe nuk lodhesh a ki, a nuk i interes për tyne. Ata lodhen, a ne, ata kanë për veti, ti ki për veti. Ata nuk kanë sevap, ti ki sevap, ti për dënë sevap. Për dirë sa për dënë sevap, dhe nuk kanë më e mirë se sa ata. Për në lyshe nuk e sevap, dhe të sigur se ata. Po. E tani një dëgjuse, thot profesor, kam qenë me një djalë, kemi qenë të fejuar, por ai ka vjedh para në kuletën time, nuk du, thot, me qenë më bashkë, sepse më ka humb edhe besimi, si po thu hoqë me vepru. Sa është të që pa thot? Jo, se ka cikë, sa ku, po e fejum, e fejum. Kemi qenë, thot, në lidhje familjare, kemi qenë të fejum, por ka vjedh para në kuletën time, dhe nuk du t'jem, thot më me të, se po e kuptoj plëtsisht fjallën, por të ka prej në kuljetën time, ka hu besimin dhe i ti që ka përru. Po guze fëtë menu keqen, po du më shumë menu mirë, e që i bije. A banu a kije, burë tash, në kuljetë grus, tash me kone qa, ka gru të vetë, anë pëse se në martu në shtale, se kanë bu dorsmen. Burë, e cilë kuletin e grusë, se kurse që mërë cilë telefonin, se konsiderën të vetën, pjesë të vetën, dhe kjo shajë dashuris të mirë, ku është ndorë në gjep tjetërit, këtë ras kulet tjetërit dhe mërë, dhe ndoshta harë me kalëzu, ndoshta nuk e njën, nuk e ndjen pa qarë obligative i kalëzu. Nashta për që të farë, shka ku, në që të forën, ka marë e pare. Ta është më prish për që ta, së po di për që ka që pak më prish. Me allë në shansa ti, me këqyrë, nëse ka cilësi tjera të mira. Se nështë ta nuk po mujnë me gjiku që hajnë. Se në bëme që lo hajnë ta një keqë është e punë, për inshallah nuk ka hajnë ajnë. Së po di. Po me kanë, me ka dha shansa tjera, në është akonë ma mirë, Allah ale. Po. Përja tjetër, thot i ndëruar hoqë, dhe ishtë atë pysë në sa mënyra është falu, në sa mënyra ka falur namazin profeti Muhammed a.s. Dhe nga mire, sallallahu a.s. Se duket e ka falë namazin më shumë sa një mënyre. Edhe tani, që kanë thonë shumë ulema, se cili e ka për cilur, ashtu që shë ka pa duke falur namaz. Sepse ai ka thonë, sallu kema rëej të muni o salli faluni, që shë pëm shihni mu duke o falur. E ka pa Abdullah ibn Mesudit të falur në këtë form, e ka për cilur, se pejgamberin e ka pa duke falur në këtë form. E ka pa Abdullah ibn Omeri duke falur këtë formë, e ka përcjellur se nuk kam pa pejgamberin alayhis salam duke falur këtë formë. Nga një herë është falur një formë, ndërsa gjëra pastaj i ka anuluar masanej. Ka disa dispozita që janë anulu, për shambull, fillim të islamit, kër e ka njësë më falë namaz, kër ka zbrit namaz dhe ka njësë më falë njëzë në fillim, ka qenë e lijuar me folë musliman duke qenë në namaz. Ka qenë e lejuar me folë muslimant duke qenë në namaz. Pastaj është anulluar kjo, dhe më muslimant nuk kanë drejt me folë namaz, sepse nëse folë namaz, fjallë të dënja se prishë namazet, ta shë ndryshej forma. Njerë, ka qenë e lejuar, ta shë ndalu, dhe kështu më radhë. Po, dhe zëtër dhe kjo është një pishkatjeve, pëse jenë fërmu me dhehebet, edhe pëse kam ashtë në pësa një mendim, në shumicën e meseleve bashkësht pishkacjev sepse një pishkacjev të forta sepse tanë kanë transmituar nga sahab të cilët e kanë transmituar se kanë pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke ose kanë dëgjuar duke thanë ose duke falë në këtë forma apo këtë formë dhe se cilë e ka për cilë ata që e ka pa apo që e ka një po. Profesor, dhe pyetja e fundit për sonte, selam aleikum, thot jetoj, një të qështë të jetoj në Itali, me vllaun, me grun dhe dy fëmit. I ndëruar hoqë, thot u ndeshna me të pyetje, kam gjetë një hajmali në kuletën time, kishtë në gjyrt kuqe, kur e hapa,
Brenda kishte 5 pika gjaku dhe krip. Çfarë mendimi keni për këtë? Sepse thotë ndoshta përmes SMS-it nuk po mundem edhe me sqaru mirë. Nuk ka dërë shumë e qartë. Emër e gjuhën zjarë më plak e kalë dhe thu e udhu billahi min e shëjtanë rëgjim thu i disa herë e udhu billahi min e shëjtanë rëgjim udhu billahi min e shëjtanë rëgjim gjuhë e kalë dhe kaqë isha Allah Allah të rumë për shirë dhe shirë i arabi të jetan dhe Profesor, falimderit shumë. E tëra ishte kjo, falimderit të ndëruar dëgjues, ju falendrojmë të gjithë për vëmendjen, inshallah takohemi javën që vjen, deri atëherë mirëmbajtje.